Vritet nga policia i fundmit i hakeve. Fatmir Hakaj, pjesëtar i familjes së njohur të Niklës, ka mbetur i vdekur sot pas si thirrjes së policisë për të dorëzuar, ai është kundërpërgjigjur me armë zjarri. Forcat speciale RNA të Ministrisë së Rendit sot rreth orës 5 të mëngjesit, pas informacioneve paraprake, rrethuan shtëpinë Bujar Vogës në fshatin Halil, ku Haka strehoi prej ditësh. Operacioni sekret është ndërmarr nga policia pasi Fatmir Haka akuzohej për 3 vrasje të bëra në Fushkruj. Thirrjes RNA-s për të dorëzuar, Haka i është kundërpërgjigjur me shpërthim një granate dhe zjarr automatiku drejt policëve, të cilët dhe këta u kundërpërgjigjën. Si pasojë vritet vet Fatmir Haka, vrasje të cilit çon në 13 numrin e viktimave nga fisi Haka, si pasojë përplasjes me policinë, gjakmarrje të ndryshme por dhe vrasje aksidentale. Pas eliminimit të Hakës nga RNA, forcat speciale arrestojnë dhe Bujar Vogun, i zotit shtëpisë ku strehohej Haka. Pak çaste më vonë, jati Zenel Voga vdes nga një infrakt në zemër. Edhe pse ai u dërgua në spital nga RNA, nuk mundi të shpëtoj.